I shofi, i shifja të pashqetsuar të gjitha. Gjitha kërët e politikës shqiptare ishin komplet të pashqetsuar. Dhe atere unë ishe shqetsuar. Kur ishin të pashqetsuar nga SPAKU, kur gjithë flisin me këto lavdëratat e tyre, kur gjithë pëndonin, do me thënë, bërin këto deklarimet demagogjike, këto, në media, këto deklarimet shablon, që jam bështesim reformën drejtësie njërën tjetër. Kur ata nuk shqetsoheshin, ne ishim të shqetsuar. Tani që ata janë shqetsuar, dhe si shqetsohen ata. Dhe isha fillon e thot, SPAKU, SKAPI, ky partiz, ky, kësaj, ky, këti, ky, dumani, damani, ku din se qaj thot, më kupton. Pra, Berisha që shqetsohen një kra. Rama nga krau tjetër e kalen më këtë petkun e diplomatit juridik dhe nuk thot më tani, tani thot, prit se jemi Republika Prokurorve, thot. Po na e marrin Prokurorët Republikën, më kupton, Republika e këti. Më kupton, se ky është pronari Republikës, dhe po ja marrin Prokurorët Republikën këti. Dhe i shqetsuar fillon e ndërmer dhe iniciativa. E kupton? Pra fillon ndërmer, fillon fantazon skema se si tani të kapi SPAKU duke i rënë jo nga dera, as nga dritarja. Hapu i tunel nga poshtë, i dali koka sipër, më kupton? Në këtë moment unë jam i qetë.